Unë e dua këtë vend më shumë të në botë e dua këtë vend. Amanet e kom lëmë, në qatë kohë dërë kom qefë më varrosat. Unë e këthy për Mitrovicës, prapë këtu në Kushtovë, të Lëbëtavit. Jësë, nuk e shëj këtu, në kërë se shëj. E në 2017 në i kom shqit krejt, komplet që kom pas me lëpë, me pulla, me krejt i kom shqit, edhe që kom pas pak pare, kështu që kom punua, ja kom arru në shpi Mitrovicë, kom nëjë 3 vjetë, edhe jëmë këthy apet këtu. Tu në Kushtovë jënë 8 familje. 8 familje që jetojnë? Po, që jetojnë në këto po. Por muë nuk është tirë heqë. Por muë është absolut nuk është tirë me jetu këtu. Për shëndetje për krejt me shtë rrëthë rotull, jeni me muë në dritën edhe sot këna ardhë në fshatrat e Leposavicit me këshyrë se sa fshatrat në shqiptare edhe a ka shqiptarë që po banojnë këtu dhe se si po jetojnë. Kështu që sot jena këtu në fshatin Kushtovë, këtu me sa më rënvesh jenë vetëm 3 fshatra që jenë të banume me shqiptarë, mirë përsa e kena mira, jena të sigur të a ka dhe shqiptarë më najë fshat tjetër, ta shkëna me përvu me folë me dikëm prej banorëve këtu, se po i shojmë pak dë shpia, do kërë, ku menojmë që ka njerëz, e ajdi me mu e këshyrimi se qysh po jetojnë shqiptarë në Leposavec. Për shëndetje, apo nga prezentohesh fillimisht? Eset Musa, fshati Kushtovë, vllahisë komunës Leposavicit. Apo nga kallëzën sa është e shtirë me jetu në këtë vend, ose sa është e lehtë, ose sa është e mirë, pak më nga tregu për vetën që sa kohë je këtu? Por muë nuk është tirë heqë. Por muë së është absolut nuk është tirë me jetu këtu. Këtu jam pej mas lufte që kum nej 2 vjetë Mitrovicë, që na ikë pej luftën që në largu pej këtë kujtë masa vëkesh që kanë kollë tuhen, pej 19 maj 2001-ës që të jam. Pej 19 maj 2001-ës je në Kushtovë të Leposavicit. Po, po. Apo nga të regon pak, këtu jënë 3 katunët shqiptarë, apo në Leposavicit? Po, Kushtovë, Acaroja dhe Bistrica. Sa familje afërsisht jetojnë këtu? Këtu në Kushtovë jënë 8 familje. 8 familje që jetojnë? Po, që jetojnë në këtu, po. Edhe me qka po mirën këto 8 familje? Këtu ma shumë të me blektëri edhe me bujtësi, që shtu ne i bashkët, të shka, të të shkas. A për më kallëzën që sa ka njësë me u zbrazë këtë fshatim? A ka pasë dhe kote fundit që në largu, apo mamati? Ja këtu dejnë luftje në akun dikun 30 familje. Pe, po në qëtë fshatin qëtu, pe lufte që më do shqenë këthyje, se edhe ndërtimi ka qenë thuja si me zarë, dhe qysh veç kush që na këthy me zërë, se së kohë interesu në kërkosh fort me na këthy si masovikesht, për shamull, e si pjesë-pjesë në këthy. Po, ta është edhe për kushtet të mive, dikosh për me qënë shkallime, dikosh qështu, dikosh jashtë, qështu. A për nga të regon t'i sa fëmiki? I kom 2 qika edhe 2 djemë. 2 djemë, djemë? Qike në mollë e kom të martuame, qike në dytë është e fejume dhe aja, edhe 2 djemë e shoqen. Djemë të apo dojë me nejtë këtu, a qa po bojnë, a ku po rrinë? Po, po, që ja, rrinë djemë të edhe me mu, po ta është djali i vogël, nëjësi është në shkollë me Mitrovicë, qëto në klasën e 10, i madhe i ka krye, qëta është i bo 20 vjetë, a i po rrinë me to atje. Se po rrinë Mitrovicë? Po, po, duhet që sletë, i djali është i vogël me nejtë vetëm. Për shkak se s'ka transport, më rrëve shkollë, për qëtë punë, ke... 2017 që më kam bëhë thmija për shkollë të mesme se fillorin e shku konë Bistritë këtu një katon. Afër. Po. E në 2017 i kom shqit krejt komplet që kom pas me lëpë, me pulla, me krejt i kom shqit. Edhe që kom pas pak pare kështu që kom punua, ja kom arru në shpi Mitrovicë. Kom nejë 3 vjetë edhe jem këthuja petë këtu. Unë në punë në kom pas kohë, në stopë jo me anë bleti kom pas këtu. Se u konë mi gja këtu me shpi, kom pas bletë e sigur të atin. Edhe në 2020 një më këthy kom bledhë një 5 lepë, si mental ka i kam, të është jenë bolla të sopa. Do më thonë një këthy për Mitrovicës, prapë këtu në Kushtovë të Leposavicit? Jasë, nuk e lëshoj këtu, në kërë se të shoj këtu. Pse për thonë nuk e lëshoj këtu? Po nuk e lëshoj se unë e duhe këtë vend ma shumë të në botë e duhe këtë vend. Që të kom lindë, që të jëmë maj sigur të, që të jëmë vetë vetja. Këtë shko jëmë osafer, këtu jëmë vetë, apo na kallëzën që të përshkruna i pak, qështë për menan jëmë vetë vetja këtu? Po këtu jëmë vetë vetja se jëmë i sigur, dhe më unë, ku dalë jëmë vend tamin,
që të kom linë. E njëf ke njështë? E njëf ke taran, këto edhe e duho këtë vend shumë ato. Tu e morë për asysh që jeni veç të rifshatra me shqiptarën Lepësa veç. A është e vështirë pak me jetu me këtë pjesën e Serbëve, ose me qytetin Lepësa veç, me komunën, se ju ma shumë shërbimet i kryinin Mitrovica, po? Me Lepësa veç nuk keni për të lidhje. Po, do, që këna posë, diçka në i dokument, shkujnë në si blitës, dhe që këna morë, a jetu në kuptu, ose për me zdikujna, tash, është kryetari i komunës, u bo në qëto zgjidhët e fundit, dhe mund është kryetari i komunës o shqiptarë ka. E, shkujmë, që kemë diçka në i dokument, shkujmë, e marëm, bimë. Po kështu qasje të shumë nuk keni pasë? Ja, kështu jo. Ja. Ma shumë me Mitrovica? Me Mitrovica. A vazhdojmë na pak i këqyrë me dhe... Se këtë ka vi për shumë në dokument, se s'këna pos një shka, këne kjena në tash kuptuve, këne shqiptor me miqasi, ja, me shështë një, me krejt... Me shkolla, me krejt. Hajde vazhdojmë pak edhe i këqyrë me... Se ku po jeton zëtri e sati këtu? Po që këtu e kom një bletë, këtu që këtu e kom tirat e kom naltë. Po i shohim bletat? Po këtu e këtu që 10 vjetë dhe se kom hiqë pe i qitu, e lo qitu këtu gjithë. To pi fillimit që do e gjithë? Po, po, këto se hiqë pe i. E pas kësi shaj? E lo këtu qitu është, po. A pja vlenë me punu me bletat? Po qysh nuk ja vlenë, po qysh nuk ja vlenë. Po delën pazar? Po i shet, apo vim për marën? Ja, i kom me shterit këtu. Sonë nuk i doj blet, nuk i ndoj kështu dëmohon, nuk boj absoluti kështu, veç zot edhe bleta që shpunë vetë, që dëmohon. E ki mjallë ta është, dëmohon, 100% e ki originale, pa kur njetë nuk kanë duhet, një mështeri që më honë, ka marrë për mi, më anë kodi shka, ja. Se di vetë që shë... Që shë e banë? Ja. Qëtu i kam, që këtë shtollë këtu, kjo është shtolla, po është tja është e vlotë, qëtu i majë. Hajde, shkojmë shumë. Po, që shkojmë shumë, kjo është e vlotë. Që shkojmë edhe një qëngë të kjo? Po, kjo është djali vakel e ka marrë këtë klyshin këtu, po. Hajde, bëtë. Hajde. Nuk se pe zheku nuk dhe. Hajde, bëtë. Hajde. E ka marrë për me mësu për pulla, me rujt zëjtë këtu, po. Ku ka zhe gjitë, s'ka faj. I kam edhe një dy shuë taj maj. Morë të kejti paske këtu, a ka kina? Edhe kjo është djali të vakët, kjo është i gjuetis, kjo është për gjueti, a i djali ka marak në to. E, pi që ti du të më rujt. Ja, nuk është i shtirë, është i gjuetis. Këtu i kam në stolë, i kam një dy vijet, ha? Shtirët i kom qonë një 4 që jenë konë ma të retë shumë, i që i kom dohë kështu. Apo lodhësh, apo ki punë, se kejtë këto mi kry valaj, lypin kohë, lypin punë. Si që nuk lodhë nëse i kam më mara, i duhë kështë shumë. A kemë ai dritë që të? Valë, dritë. Nuk kemë. Ja. Këto i paske veç dy... Osë pak të ashtë bë dritë jas... I paske dy të voglë, a? Që pjo 4 muesh, që pjo bikë është 4 muesh, jenë fare mirë, jenë kësa si mentalë ka është mira e leptë. 4 muaj, a, boldi malë, ka për 4 muaj. Që kjo i ka një muaj, dhe të kjo është famën. Një muaj? Një muaj. A, sa ku ka bo kjo, a? Shumë i mirë. Hajde, i shala delë, i lopë e malë, e që që tomë që? Ja, kjo dhe 12 kila tomë li jetë, në në shtina, pas që soj. 12 kila? Pas që është qenë qëto, pa. A jënë shumë mesatarësht të amon 12 kila? Ja, është të amonidhe, është se... Të simentolka të kanë qumshin e mirë. Kanë... Po. E qëtash në ditë e më shku këmblje një bush. Kësë lëpshin që kina pasë për para, kësë rrasës dvukel, e bush që jenë kënë të Kosovës. E ku marrë vishë për Marak ato. E ku marrë... Ani, apo bëjke? A tjera... Aja është e re, 2 vjetë, aja është qëtash... Edhe një 3 muaj delë me vishë. Ose 2 vjetë, ku morë veç për qefë, ku më pasë marat në tua, ati veç mi mojë qëtu që është rocës të tu, në Kosovës. E tjera ti kellë shumë e kulotë? Po për në shku në fushës atje. A vetë pilena? Po, jo, dalim në, i kujdesëm në dalim në, këshyrim në. Ani na i përcilëm, shkujmë. Që kjoj i gjëti i sa? Po. Po, ti odi ku marat në tua. I kam edhe da, i moj edhe da lepra, që një atë i kam.
Lepra, shota, pula. Po, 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 mara, këmë tonë. Kejti pas, këtë qa jo e borda, qka është? Kjo është shut. Shut. Shotohën nështë është këmë moshkë, dhe. Ti po thu që këtë venë nuk ilëshën kur? Ja la kur njetë, se kam edhe ato, kështu ka morë. Së të 700 vjetë që qatë breka, pëshë që atje. Po. Që ku jenë pishat. Apo din? Po. Që aty për mas i kemë vërrezat. Apo këptën? Po. Amanet e kum lëmë, në qatë kodrë kam qef mu vërruës aty. Qatë kodrë në qelë. Edhe tjetër kënë sëmë pëshatë rukë jam. Krejt i kam këtu veç njërë se jamja. Bonu i bindun të zoti edhe në këtu rezë dhjelit. Një baski 5 që kështë dhënë së më ka. Kur, hiq. A i përshëndesim krejt, krejt. Edhe ju kalzojnë atë që edhe më shatrat, e Leposavicit, ka shqiptarë që jetojnë mirë edhe që nuk ilëshojnë venë. Edhe ma me zotit kanë me jetu edhe mas neve, kanë me jetu edhe mas neve, se do të vjen dita që kanë me ro venin binarë, apo kuptën, edhe kanë me një të nëshe edhe vetë qytetartë, vetën rëhatë edhe në katun, po edhe në qytetë. Apo kuptën, kanë me një të rëhatë, po i sholla, i këqyrin me një sy të shnuash popullatën o dheqet, me një sy të shnuash edhe me investu aty ku duhet, edhe me junajt pak mrapa investimeve, jo veç me i gjuhe, e mundem ja këthyr shpinë e investimit, po me junajt mrapa investimit, me këqyr ku po investon edhe qka po bëhat. Që tu e kam veç njërës tame, peq që jëmë këthyje, një paski dhe herë, po thëmë 5 edhe në kur kështë më ka. Për që ato të rrijet, a për që ato e ratë? Që të kalëzova që ku i mu e pëshe, që në shtollë e vlovë të shtolla. A po këtës e bashkallohë këtë kun, që 14 vjetë është në ndërtu u maji, aja shtollë. Edhe të shkuni në ato i karo vlovët. A të se para ljufte i në ato kështu me vlovën, i karo vlovët, aja shtollë, që që të jemë, ku orë ty bënarë, ku është me më thonë, asa ki nevoj për një shtollë, a ki nevoj diçka për kësheret bledve, se në shta pisë zgati pak për kësheret bledve, a jetë me ma një muhet një tërë, për bjellofi, kur një ty bënarë kështë. Ja, ja, qëtu i kanë munges, se nuk po del, edhe i bëj apel kryministrit që to më smajtë, se kja i vynë këjtë Kosovës, i bëj apel kryministrit, këshyri njerëzit që po i qetë në teren, këshyri mirë, këshyri ku po investojnë, edhe këshyri për cëllë pak situatën, se punëtorin nuk është të edhesht kërkush. Ja, njerën që punëtorës me të kërkush. Ja, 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 po ikun, punëtorit po ikun. Nuk e di që a punëtorë, shtu veç, qëri ka pasë migja, shtu 45 lepë se mental ka. Pasha që dili ka pasë 45 të pa lepë ma. Qërin qëfar shtalla që i ka ma, qërin që. Vesh këthej ka mirën, sen nuk për që i dënë. Nuk për, vesh qërin. Qenë lastik edhe me drojtë rëthume, ty ben i kanë dhonë shtallë. Nuk i kanë dhonë shtallë. Na po të falemderojmë edhe njëherë. Faleminderit edhe për juve. E shijem vërtet mirë. Faleminderit për juve, njëra ju rritë. Urnoni kur dëni, hajde një shlirë në këtë vend, se kodi i ri edhe këto nuk është që shlebojnë fort. A jetëm këptu, sa na që të këmë jetu pejnë 2001, po që qësë më ka gjithë, që të me të natë mirat. Kështë që kështë dhe me ardhë në shatrat e Leposavicit, më natë me ardhë. Po, ta, po vinë, faleminderit, po vinë, po na vizitujnë kështu, po na vinë, shëshnije vinë, po ovëla vinë, një SPK mosë vinë, e vizitojnë, atë dalin shëtitje kështu me kjerë, se keni tash edhe këtë rrugën kësaj në asfalt që ju dilë me shalë bajgurës e për trepqe, këtu për bistrit atje, ma shku këne i pështë, me që mira. Faleminderit. Po, e allo e njetë se kam pe këtu e të më largur shukën.